E tani të dashur miq, do të flasim për një maraton e cila është organizuar këtë fundjavë në Maqedoninë e Veriut. E do në komunasin që pas kogja dë mujve. me mu në pombanë është Arinita Mula. Faleminderit që Arinita që jetë sot. Faleminderit, prej një vulkani, pu kalim në vulkanin tjetër. Prej një vulkanin dhe në Islandë, pu vina në Balkan. Arinit, po e them kështu, ta ma një amrin e garës, vot në matë ka trail marathon. Po. A e thash mirë? Su, shumë shumë mirë. Nuk qëndroj mirë me gjuhën slave. Nuk po të pëse e ke prit rezultatin, nuk po të pëse e ke prit me pas vendin e parë, sepse e di që thellë në vetë Arineta e ka di që ka me qenë pa më poshën të garë, si ke qenë aktive vazhdimisht, ma dje, thësha me veta, me men kryki, që ka me në përvor me dalë të zbatën, të vrapu për me qenë të samë e përgaditun edhe mu e fuqishme. Sigurisht krejtë kjo nuk lidhet me këtë garë, por që keni qenë aktive gjatë gjithë kohës dhe si, në një farë mënyrë, unë kom besu që keme pas këtë rezultat. Këtë mendim e ka ndoshta shumica, se përkushtime edhe krejtë kjo gjithë ditë kur del me vrapu, dhe që shpje këtë mendin e njerëzve dhe kur të shohin fotografi bileone që i postojnë në rjetët sociale. Edhe që na inspiron shumë me këtë vjetër. Po, që gjithse si duesh me pas rezultatin e mirë, sepse krejtë varet sa so, kush ka me qenë konkurent, si është shtigu, dhja ditë. Unë sot me që 2 çmime, sepse brenda 6 mujve e kam zënë vendin e parë, vitin e kaluar në shtator, në Ohër, në 107 km, kam marrë vendin e parë, kjo është e Ohërit, edhe me 5000 metra në gjitje, sepse në gjitjet edhe zbritjet e bojnë gjithë qka shumë aftur për pos distancës. E kjo në anën e djathë është ta mura dhe vendin e parë që ma shumë po ndihëm mirë, që Kosova, dhe më thonë, prej vitit kalume dhe këtë vet, në kategorinë e femrave, për herë të parë, po listohet në top, që është knatësi për me po flamurin e Kosovës aty. Vrapimi malor, bohësh ma e mirë me vjetë, ta së posëm gjithësysh si kur vera e kuqe, po me të vërtet vrapimi malor e ka diçka që dëvynë përvoj, dëvynë shumë vjetë me qenë vrapim, dëvynë shumë gara me i kalu, shumë distanca, që me mritë deri në atë pikën se që ka me të vërtet ka nevoj trupi, ku dush më ndalë, që ka duhesh me... Sa duhesh me pi lëngje, që ka me hungër në për ato pikat të freskuse që janë në brenda gares. Po jam shumë e lumtur që brenda Kosovës, Kosova veç është u zhvillu shumë ma shumë me vrapi malor. Ne si grupë këtë roaja, që tash më veç se jemi të njohur, na vazhdimisht jemi të e zhvillu këtë gja shumë me thonë vrapimin malor. Edhe në krahasim me Maqedoninë jemi mjaftëri, edhe me marrë tash rezultate dhe vende, është knatësi shumë e madhe dhe me prezentu Kosovën është... Po t'jop një frym tjetër dhe një motiv tjetër që ndërsa dhe shumë njerës tjerë kanë me konsideru më marrë me vrapim malor. Sigurisht, nuk e vënë në dyshim të. Arineta përmende maratonën e Ohrit, tani kjo në matka. Kretë këto gara janë realizu në kushte kretësisht tjera nëse bujmë krasim e vitet e kaluara. Si kanë qenë regullat për pjesmarje? Di që nësë zgaboj keni qenë të obliguar të bëni testin për COVID-19. Si ka qenë krejtë këtë proces? Është pak stresu se ta është pjesmarje edhe në për evente sportive. Për shumë Maqedonia e Veriut në vitin e kalumë, për grupin tonë dhe gjitha të grupe që kanë pasë më shku në Ohër, është doshë një nështru testit dhe gjitha ta që kanë dojnë negativ, kemi pasë mundësi për me kalu kufinin edhe më shku në marë pjesë. Është një farloj stresi se me bo testin që shpo del, pavarësisht asoj se që shpo ndish edhe sa ke bo për, sepse duhet në një përgaditje bile një muj apo dy muj, varësisht prej personin se sa përgaditet për një garë. Pra nëhër, por edhe në këtë garën e fundit, na ndështa duhet me cekë që 60 persona prej këtë rasë kanë marë pjesë. Dështje. Totalisht ka qenë dikur rreth 700 persona vrapus në garën e fundit. Po këtë roja me numër shumë të matë pjesë mazëve, po shihet që po kemi nevojnë do shta medale me marë pjesë në evente sportive. Qka ka ndryshu prej herëve të kalume, është masat janë shtu shumë të sigurisë, për shëndetjen, për kujdesin do njën i tjetërit, në kuptimin që dikur kur të starti, kur fillon gara, të gjithë kanë qenë të grumbulluar, edhe kanë mujtë me fillu gjithë garen të njëjtën kohë. Tash ekziston një regull, me thonë, brenda gares, e cila pritë të respektohet dhe duhet më respektu prej krejt vrapuzve,
2 nga 2 të shkojnë edhe të fillojnë në garën edhe të kenë një distancë të krijume. Pastaj 3 deri në 4 vrapus munden me qëndru bashkë me njëri tjetrin brenda shtegut, jo ma shumë. Maskat apo shamit kanë qenë të detyrueshme që me i pas në momentin kur kemi arrit në pika freskuese aty ku ofrohet ushqimi, edhe uji edhe gjitha ato gjëra tjera. Na jemi mundu si grup në përmbajt të për shumë regullave. E respektoni regullat, jeni të tjetë gjithë rrallë. Me të vërtet, na që ka pom tjetër në kulturën në Macedonisë së Veriut, ta është edhe pse jemi shumë afër, po ata te për ma shumë më i me thonë haptas të kujdeshëm për që ka pëndodhë. Sot nështë atë neglijenca, po na bën pak si të pak kujdeshëm da një tjetërit, por atje e pom si do mos tash në vizitin tonë të fundit që ishin ko gjatë kujdeshëm edhe mundojshin që mi respektu sa ma shumë regullat. Nuk po thonë që në Kosovë nuk po respektu në aspak, po me buni krasem, atje është ma shumë se sa këtu të kujdesi. Nuk është që jemi kujdeshëm sa kemi qenë në fillet. Si kur jemi adaptu për realisht kri kjo për në shkak të ndonet në da. Flasim pak edhe për pjesëmarrëtë, them mbi 60 nga KTRA-ja, nëse zgaboj edhe në kategorinë e djemve, ishte i dyti Zymberaj. Erzen Zymberaj. Erzeni, po. Po, e mira e kësaj është që në Kosovë, dhe më prej Kosovës kanë marrë pjesë shumë vrapus, edhe gjithmonë ata shokë tonë që janë të organizu, gjithmonë i organizojnë 4 gara total në Macedoninë e Veriut. I kemi shumë shokë të mirë, organizatorë, treks quhen. Janë, kur në shojnë neve të Kosovës, dhe qysh që do këtë, i kemi një fara fërësie të për të madhe. Mu vjen mirë që dhe grupet të tjera vrapit, Gërmia 55 dhe X-Trailers, të gjithë kanë qenë të pranishën. Erzen Zyberaj, që mund me thonë me plët kështët prej zemrës, për thëmë është një prej vrapuzve që shumë vonë ka fillu vrapimin malor, edhe në ka kryu si ikonë, që kur t'i shohim bilata vrapus në ndërkomtare dhe shohë Erzenin, thëmë që edhe shumë mirë që Kosova po ka një vrapus t'il se me të vërtit e është shumë i shpejt, edhe ka një farë besime që nuk e kom pa në i herët e dikush tjetër. Erzeni e zuri vendin e dytë, ka qenë vetëm 7 minuta prej të parit, në shumë segmente ka udhëheq në krejtë garën, por duhet me cekë që shumica njerëzë i këshyrin titujt edhe i këshyrin suksesin, të nuk i këshyrin storjen pra pasaj. Dejan Angelovski, një prej personave që ka zë vendin e parë në kategorinë e moshkujve, që ka qenë maj shpejti, është tereni ti, është vendin ti, e një vendin, ka kulturë tjetër, zhvillimit vrapit që disa vjetë, tash me krasu me Erzeni që së fundi hyrin këtë sportën, vetëse e thash që me vrapim malor duhesh me pas shumë vjetë që me u përmirësu. Me u adaptu me të. Personalisht e përgëzoj shumë Erzenin që e ka arrit një rezultat, për mu është si kur me në zonë 10 herë vendin e parë, edhe përgëzoj e i shola nuk ndalet. Për ndryshe, se tash po flasim për Erzenin, po jemi të folë për vrapë malor. Vitin e kaluëm, do më të në ka zonë në vendin e parë, në garën e mbajtur në Gërmi, është blindë cekë që e kalën prapa, do më të një nga Dejanin, një Macedon tjetër, vrapus shumë i njohër, e kalën prapa dikur e 30 minuta, që është kohë shumë e gjatë dhe madhe. Dhe respekt për gjitha ta që kanë marë pjesë. Po në fundit edhe personalisht ka ndodhë që në eventet sportive kom vendos me grupin, me shku, më knaqë, me shiju. Po pra, se për këta është në vijetë. Shtu që gara nuk është gjithësit për me bukuën e mirë dhe me marë titoj. Është krejt ajo sa e shijën në momentin e për ndryshe të na kanë marë pjesë 16 gra të grupet, që është një numër shumë i madhë prej të kalumës. Edhe shumica njerëzë brenda këtë rast kanë qenë për herë të parë. Unë i përgëzoj shumë se shtegu ka qenë jashtëzakonisht i vështirë. Bile kam bërë një publikim kështu që kanë thonë që është një prej shtigjeve më të vështira ndonjëherë. Kanë kërku bile dhe falje se bora e fundit qëra e pastaj 2 ditë që kenë shumë me djelë, temperaturat e lata e kanë shkri krejt shtegun edhe rëshqitja, loqi, uji, bora. Po e mira është që në ka parë cilë djeli, po ka qenë shumë rëzik. Unë i përgëzoj gjitha ta që s'kam pas përvoj për para, unë nuk e di që shë morë ngëzimin dhe motiven, i përgëzoj krejt kush ka marë pjesën këtë gorë, se me të bërtit ka qenë e pështirë. E kuptoj. Unë e po i kuptoj kolegët që janë të punu në pjesë të tjera të studios, po ju kisha kërku që me pushu pak dhe i ta krymë bëmbonin, ma ndi i vazhdoj, sepse po na vengojnë realisht. Arinit,
Po flasim për pjesëmarrësit e tjerë. Kan qenë dy vajza të tjera të cilat kanë zë vendin e dytë. Nga ishin? Po, vendi i dytë dhe i tretë është siguruar prej janë vrapuset Maqedonisë së Veriut. Është diçka interesant që kisha dashur me ndonjë publikun. Në vitin e kaluar në Ohër e kum pas kështu si më thon konkurrentën e vet me që ishim shumë afër me njëra tjetrën, Sanja e ka emrin, e cila shumicën e krejt çmimeve i merr Sanja, që është një vrapuse shumë e mirë Maqedonisë së Veriut. Edhe në Ohër ishim ajo në disa segmente përpara, unë prapa do më thonë një farë aventurë e lektane, se 107 km që është 19 orë, e kam përfundu, po për 19 orë do më thonë ki kryen film. Po me gjitha të, kam arrit 22 minuta para Sanjes dhe ku e fituva vendin e parë. Tash, kur u takum në fillim, para se me fillu garën, shkova në aspektin edhe me respektu në nivelin sportiv, e përshëndeta dhe i urova fat në garë. Edhe kjo e njajta storje ishte, por Sanja fatkeqësisht e ka ndalu pas kilometrit, afër kilometrit 26 e ka ndalu garën, për të cilën atëherë pas e përfunduva edhe fituva vendin e parë, e kam marrë informatën që e ka ndalu garën. E si të dytën, do më thonë, ka ardhë Katja, Katerina, edhe e treta ishte Maja e Maqedonisë së Veriut. E katërta një vrapuse nga Serbia dhe e pesta vrapusja e rida nga Kosova. Dhe të tjera kanë qenë, do më thunë, prej Maqedonisë së Veriut të shumë. Pra ka pasur vendeve të ndryshme balkanike, kryesisht? Po, vendet të ndryshme balkanike edhe më i me thunë që se tash titujt nga njëherë fitohen, se ndështë asë ka konkurencë të madhe. Po, gjithsesi, kjo koha personale imja ka qenë mjaftë e mirë, 6 ore 44 minuta që marë parasysh terenin dhe krejt, po mu më la përshtypje shumë që këta shokët e tonë Maqedon ishin shumë të afërt me neve dhe na përgëzuan për krejt rezultatin edhe performancin e përgjithshëm që e kemi arritur. Se unë nuk di çysh kanë mundë se na i mësu që 7 vjet me vrapim, me kusht atmosferike, në lloq, në borë, edhe nuk është që mendojmë na 2-3 herë, po unë mendoj që performancë te për të mirë dhe thëmë me plot kështë të zemë, thëmë që ju i përgëzoj të këtë roas, ata që për herë parë kanë marë pjesë, edhe krejtë vrapust, kështë që urinë në gjithve. Bra, po e thojmë edhe një gjithë shumë, se Arineta ka qëfë një kalu gjana, së është që su bona i punë e madhe, sa ishte i gjatë shtegu se pëharë? 42 km me 3100 m në gjithje. I ka realizu për 6 orë, ta keni parasysh, kështë që po të ishin edhe të tjerë, unë jam e bindu në këtë rezultat, edhe asë se nuk do të listante në ndonjë pozitë më tullë, unë po besoj shumë në këtë Arinetë. Pasim pak për ecjet në Kosovë, për aktivitetet në Kosovë që Arineta ka në këtë ku. Ke qenë shumë e angazhuar me Kosova Mountain Club, Adriatikun, Adnanin, shumë njerës më rekullu të mblirëtën që janë në këtë grupe që bëjnë ecje malore përgjithë. Me që pandemija në ndolli turizmin me turist në tërkomtarë, erdhë diri të ajo pika që u bashkum edhe bashk me Adriatikun, Adnanin, Duratën dhe unë, e formuam klubin Kosovo Mountain Club. Edhe se cili kemi një farë karakterin ndryshe, po sporti kur të bashkan, del diçka e mirë, nuk ka qare. Ardoni me Adriatiku. Kështu që jarë zakonisht ose Durata me Arinetë. Po, një mix, sidomos se na në sport mundohme që mos me pas asë dalime gjinis, apo të moshës, apo ku ta dio nëse të niveli shëshirur se qëfare prej nga vinë njerës. Personalisht po flasë që në zyre më është dashtë me punu edhe po ndina shumë mirë dhe mas me që turizmin, turistat nuk po mund të vinë ende. Atëre me Kosovo Mountain Club kemi bo gjithë dhe weekend aktivitete. Ma di Adriatikun e kemi pas njerit ma aktiv edhe të në kuhen nërë i kemi kry në tanët mardën, a i keni publiku eventin, a i keni publiku eventin. Kështu që për ndryshë Adriatiku ka bo dhe një për pas këto që a i kemi bo brenda Kosovës, i kemi pas dhe disa në Maqedoni, disa në Shqipni, po për Adriatiku... Në Turqi kështë e pashtu? Në Adriatiku ka bo, si me thonë, një kthes historike, moj me thonë, se Adriatiku e bo një organizimin, planifikimin dhe patë gudzim për me bo
grupen, në kuptimin me planifiku, më shku në Ararat, po, që e realizoj me shumë sukses, edhe nuk e ki din qëfar ju ka ndryshu bët kuptimin njerëzve që ju në konë bashkë me të në Atmal, edhe tash së fundi bile janë të këthysët, prej Nepalit në ecjen e në shtigjet, në të shtigjet më të bukra Anapurna Circuit, që është qarko, ma i njohër në botë, që është mjaft i bukur, mjaftën me i patu malet e larta, edhe ku ka ma mirë se në kohë të Covidit me bo një rikëson ndryshime që unë menoj që ditë me hinë në shtanë në historin, një zorën kuptimin, vesh pëse po ka motiv me bo. Po ka motiv edhe ku gjemi që i Godzem, sepse na po edhim që dhëtë me qenë të zëllumë, po me gjitha të unë e përgëzaj Adriatikun, po bashkë me Adriatikun Adnanin në Vratën, ne ko pas kohë dhe në me kretë guidat e tjerë që i njojmë brenda Kosovës dhe Shqipnisë dhe Macedonisë, kemi qenë kontakt, nëse se kemi ditë një shteg, ne kemi marë përsi, për kemi telefonu njerëz, edhe nuk kemi lonë me thonë shkurt të Shqip një vikend, do më thonë pa ndë një aktivitet. Kjo është e mirë, abile edhe dimrit kemi qenë aktiv, edhe kështu që Kosovo Mountain Club ishtë nëse kalot, Covid-e, kome mbet prap aktiv. Na po mundu me jo gjithqysh me mbajt ne gjatë krejt kohës, po pak edhe mja kalu tjerve, që ndërta kanë dëshirë me vo udhërëfys malor, edhe pse jo, na jemi të afërt, se nuk është për përfitime financiare, se nuk është që fiton, ku me di. Jo, realisht, jo, mja fiton me beso që në këto ultimet me Kosovë Mountain Club, qa që shumë njerës të mirë kom taku, sa që të isha aden, gjithë që ka buat për një qëllim. Edhe me të vërtet kemi kalu mirë dhe dhe të kaloj mirë dheri sot të shohën dhe sa përgjohë. Po, që farë ndodhi me Monte Albanineta? Po, vazhdojnë me pas kërkesa prej turizve të hujë, sepse e di që ka të tilë që presin, që farë përndohë, të tilë që provojnë me marë një vizë, me ardë, që farë përndohë reale? Në aspektin tash e të arriturave, kur në gjithë malet larta, si që është shambull e Everesti, veç mjafton me thune kënë gjithë Everesti, në të kryohet një loj biografi e ndryshe që edhe kërkesat dhvinë në aspekt ndryshe. Pastaj ndështë edhe ka shumë vite që bëj udhërëfim malor, e mira e Montalbit ose e emrit tim letëm i kështë, është që kam kërkesat shumë ta edhe pej organizatave dhe personave dhe tjerë të cilet ndështë ta pak e shkuptim, po ka njerës të cilët nuk dëshirojnë me qenë grupet më dha, por kanë qenë... Dëshirojnë 2-3 veta me shirë. 2-3 veta, së të mos në këtë kohë në Covidit që për një me preferuat, mos me qenë në autobus, po me qenë me vetura. Kom kërkisa të kohë paskoshme, edhe sepse hikingu ose jetësja në natyrë është diçka që me të vërtit të preferuat, së të mos në këtë kohë. Po, jo, nuk e ka të zhvillimin që është prit me pas, po gjithë mund po them targetin, nëse ki targetin turistin ndërkomtar, atër ka të bëj me kufit e hapër, na i ender nuk i kemi kufit e hapër, po është e mira, unë gjithë mund po e them që njëri është shumë fleksibel, bizneset... Arineta është shumë fleksibel, në gjithë. Bizneset janë dëmtu, shumë bizneset janë dëmtu, jemi dëmtu në asë i udrës fysë malore dhe pëse nuk është për full as pak, në për letëtëmi institucione. Ne më bëmbone kemi full disa erë, po qëfar të bënim? Po, është diçka ndërshta dhe e reja dhe nuk e marim si profesion, po na të parë që jemi zënërata e parë gjithmonë është dikush që hek pak ma shumë, po na pe e kryojmë një rrugë në shta matë lehtë për të tjeret, po me gjitha të unë mendoj që kjo këtë situatë na ka pru pak ma afër një tjetërin, e kemi vizitu shumë ma shumë Kosovën, na bashkë me të edhe te për mirë ka ndodhë që pe njohin vendin tonë ma shumë, natyren, kulturen, edhe që ka ndodhë që ka interesant me Kosovë Mountain Club në organizime tona treditore që i kemi bo, kemi pas frikë se së dishim qysh ka më qenë kultura e Kosovarve me najtë 3 ditë jashtë shpisë, se nuk i kemi ditë qysh mundën në reagu. Edhe për mund ka qenë një qudi, jo pëse Kosovarët nuk e bojnë atë gjë, po qash mirë kemi kalu edhe qash ka qenë organizimi mirë, se në fund të fundit është ekipi është taj që ta jepë gjithë shka atë në gjenjen e mirë, edhe qash mirë kemi kalu, sa që këto treditoret jam prej në momentin që e vendosim e vendin ato përmbushet lista numërin me njëherë. Kështu që me zipo presim tash me i fillu prapë, ato zakonisht në gjojnë në prem të shtu në dile, në mënyrë që të hanën me fillu punën. Me gjitha të është një punë shumë e mirë që e bojmë si udhërëfys malor, po tash me mbajt edhe punën në zyre, me mbajt... Që shpeja dhe në dile?
Po ja dalë edhe gjithmonë për e thëmë këto, se nuk e që po më irriton fakti se shumë njerëz thonë Arineta ka kohë edhe po mirët me vrap Arineta kohë. Po ndoshta veç është mirë jo me tregu ose marë si tu për vetën time, po është mirë me kriju një kulturë që sa ma shumë me shfrytzu kohën edhe me pas sa ma kvalitet në kuptimin me shpenzu kohë ma mirë. Unë e vrapimin e kom në 5:40 filloj, në 5:07 kom alarmin, 5:40 filloj vrapin, në 7 ura jo në banes. Edhe në ora 5 është ka që kje. Edhe në ora 5 pas dite, unë e përfundoj punën, po me gjitha të krejt të takimit dhe qatë që i kam, edhe si që po shihe, dhe më thonë nuk është që më ndalën dhe qka që me pas në shta rezultat, po veç letë përkushtohen njerës dhe të mos ndalën. Madje kemi edhe shumë gra dhe burat të cilët kanë fëmi, mbrana grupet, do më thonë, unë jam veç një shambull në një targete, po që a mund lejnë për shtypje, s'ka lidhje që farë moshe, s'ka lidhje s'o fëmiki, s'ka lidhje obligime, të gjithë janë punë, gjithë kanë obligime, por gjejnë kokur, do me gjithë kokur diçka gjithë. Sa ura me klejtë Unë e zakonisht flaj në 11-12, ka një herë flaj në një, po nuk e kom problem me zimin në herët, se ka shumë vjetë që e bëj këto. Unë nuk po thëmë që gjithësysh njerës do të më zgju herët, po i kisha preferu krejt ata që zimi herë, shumë është këgja, dyqysh me mbarësi shkëm. Shumë ajo, dyna faka, zi, e kam haru. E kam haru. Dera më në gjithë, ja shumë të silë dyna faka, diska nuk e di. Po ti ke qenë vetë edhe ke bu storje për plot me shumë njerës që dojnë sportin, se dhe ti vetë shumë e dojnë sportin, edhe të kom ecë dhe që është i do njerë që e bojnë sportin. Menoj që Kosova ka një avantaj për kitë shteteve tjera se jena vend shumë i vogël edhe dashnin që kena për një një tjetërin, sa do për ka njëherë e kështu të jena se... Kena në ato momentet edhe me nona të unë. Kena momentet edhe mbrana familjes, po në fund të fundit jemi ashtë të vegjël, po e kena një farë zemre të modhe për një tjetërin që menoj që i nimojmë një tjetërin qofë me një fotografi, qofë me një arritje, sepse gëzohemi për branda. I gëzohemi suksesit të njëri tjetërit. Kjo është ajo që ndoshta na bën pak më ndryshe për i tjerëve. Arinet, unë kënoa që nësa herë të kam në emisione dhe thëmë pëse se vazhdova edhe pak bisedën, por kemi të tjerë mësafir të cilët po na presin. Unë po të falendroj shumë që gjithmonë për kundër krejt këtyre angazhimeve që përmende na thua po, uraj dhe shpresoj me të pas më shpesh në bëmban, me folë për të tjera projekte, edhe për më shumë e më shumë suksese, të Arinetës, të Montalbi, të Kosova Mountain Club, të krejt njerëzve që e dojnë edhe jo apin shumë për i vetës me qenë sukses shumë së falë. Shumë falënderit, veç le të kujdesim njerë sa ma shumë për vetën, le ta shohen shëndetin si diçka prioritet, edhe familjen, shëqerin, edhe falënderit krejt atyre që puna për cilin. Me që përmendit që të hënave, Adriatiku ju kërkan me ditë qka ka me pas të shtu në dilë, qa kemi me pas të dilë? Tash është diskutu se dhe të ketë Kosova tash për ditën e tës, nësë s'ga bëjë. Okej, mund dhe bimë... Po, janë disa ditë, por dhe të shohem se qka dhe të realizohen, se përket përshka kosë kjo bora e fundit që e ka bu pak shtegu në papërstashëm. Ndodhë që destinacionit dhe tjetë Shqipëria, ndoshta, përshka këtë dyqka rafting aktivitet që mund dhe me pas, po letë shohem dhe tjetë surprizë, se ta dhe Adriatiku vitë se ka fillu më menu që a me bu për këtë vikend. Okej, interesant. Por shpet na i qesim krejt, do më dhënë eventet janë publike, edhe e jemi shumë fleksibil, 4 jemi, që njoni prej neve gjithë që du tjetë atër. Falinderit shumë për teja. Ishte pra me ne, Arineta Mulla, fituese e vendit të parë në vodë në Matka Trail Marathon, një maraton në të cilën 40 km e shënë Arineta? 42 km, lartësia në bitetore së është mësë gëbëj? Me në gjitje. Po, kështu që krejt këta e ka realizu heq për ma pak se 6 orë, logaritene. Falimderit shumë Arineta që ishe me ne. Uraj dhe shpresoj të kemi edhe shumë sukseset të tjera tuat edhe krejt sportistëve që kemi në Kosovë. Shumë falimderit.